Rreth 42.600 shtetas kanë hyrë në Shqipëri përmes pikës së kalimit kufitar të Muriçanit në Shkodër në 48 orët e fundit. Fluksi gjatë këtyre ditëve ka qenë në rritje, ku me datën 31 korrik dhe 1 gusht mbi 12.000 shtetas në ditë janë futur në vendin tonë. Pjesa më e madhe e tyre janë emigrant, shtetas nga Kosova dhe turistë të huaj. Përmirësime çdo herë ka, çdo ditë ka përmirësime. Po jena shumë zgjënjur me do dezinformata që thëshin s'ka plazhista, s'ka ndër, s'ka këtë rrena janë, plët janë. Velipoj mirë, se shkojmë regullisht. Ishme në Koks, ishme në Velipoj, ishme gjënë shumë mirë. Lanin e kemi herë të shpia në Kosovë, edhe ku të këthejmë pak më lanë Shqipni. Kudonali, në dorës me vizitu atë familjen që gjatë luftës kemi kontakt, edhe pak ndetë edhe më këthy. Keni majtë prapë kontaktet që atë vëdinë? Sot e 100 vjetë, a 200 vjetë, nuk putën mo. Ndryshe nga vitet e kaluara, si vjetë bje në sy edhe një rritje numrit të qytetarve që dalin nga Shqipëria për mes pikës e kalimit kufitar të Muriçanit, e njëjta situatë me rritjen e fluksit të hyrje daljeve është edhe në doganat e tjera të Hanit të Hotit, Grabomit dhe Gërsharit, por numri lartë i vizitorve ka sjell trafik kilometrik në hyrjen e qytetit të Shkodrës. Automjetet nga qyteti, dogana Hanit të Hotit, Muriçanit dhe nga pika turistike Shirokës bashkohen të gjitha në një rreth rrotullim dhe në urën e vjetër të Baçalekut, duke sjell pritje dhe rradhë.